Duart Prodanin. Prodani, përshëndetje. Përshëndetje Ertil. Faleminderit që pranuat ftesën. Prodani, jeni rikthyer në politik, me sa kujtoj keni qëndër të parët që jeni futur politikës, por u shkoputët më pas dhe tashmë jeni pjesë e Partisë Demokratike në atë që quhet Këshilli Euroatlantik. Pse ky rikthim pas shumë viteve në politikën aktive flas? Jo, në të vërtet, teknikisht nuk është ashtu. E kam sqaruar edhe në një intervist, unë jam bërë pjesë e një strukture të jashme të krijuar nga Partia Demokratike, që quhet Këshilli Euroatlantik. Asnjë përgjithsisht përbëhet nga ish themelues njerëz që kanë punuar për Lëvizjen Demokratike që në fillim të viteve 90. Nuk janë më antar partia, ashtu siç nuk jam dhe unë. Nga PD-ja na kanë përzën mua personalisht grupin e bashkëpunëtorëve të mi në vitin 92. Por situata që është krijuar tashti, situata politike që është krijuar tani, rrezikon që në Shqipëri ose cënon në Shqipëri atë që duket si më e pacënueshmja, orientimin euroatlantik të vendit tonë, i cili është vendosur që në vitin 1991 me fillimin e Lëvizjes Demokratike dhe rënjen e sistemit komunist. Është vërtet diçka e pa imagjinueshme, por ja që u mësuam që edhe çudit ndodhin. Kështu që ne na lind detyra të bëjmë tonë, ashtu siç kemi bërë atëherë, në mënyrë që ky rrezik të shmanget. Tani po, jemi vërtet në një fushatë zgjedhore. Por ka pak përballë kësaj situate që parashikova, ka pak rëndësi kush është kryetari i kësaj apo i kësaj bashkie. Rëndësi ka që Shqipëria ose opozita politike e Shqipërisë të mbetet pra të shmangë rrezikun e braktisjes së parimeve euroatlantike, të shmangi rrezikun e konfrontimit me aleatët tanë strategjik dhe të kthehet në rrugën normalit të një opozite që i shërben Shqipërisë. Prodani, kjo është arsye sepse unë e pranova me një ftesën, edhe do pranoj çdo lloj ftese të tillë që jep mundësi të kontribuojmë për mirën e vendit. Pra bëhet fjalë për mirën e vendit, nuk bëhet më fjalë për interesat partish politike apo për interesa individësh që konkurrojnë. Ju e njihni mirë Partinë Demokratike. Ju kapi ajo fshesa e parë e 92-shit te grupimi i aleancës. Jo, unë nuk kam qenë ndër emocionistët, nuk isha në një rol aq të rëndësishëm. Unë isha në kryetar i forumit rinor bashkë me djem të tjerë të ri, krijuam forumin rinor të Partisë Demokratike, roli i cilit ishte të përçonte frymën e rinisë shqiptare, e cila donte progresin. Gjithkush e mban mend atëherë që rinia shqiptare kërkonte Shqipërinë si gjithë Evropa, asgjë më pak, asgjë më shumë. Natyrisht ky grupim u bë i bezdishëm sepse në Partinë Demokratike që në atë kohë, që në 91-shin mund të themi, filluan të instalohen disa mentalitete dhe edhe praktika komuniste bolshevike, është duhet të themi pa dorashka tashmë. Dhe të gjithë duhet ishin në linjë me yllin e kryetarit ose yllin e autoritetit absolut që po linte, që po krijoi në parti. Ata që nuk ishin dakord, po nuk ka rëndësi emra, se edhe personalizimi dhe përmendja e emrave është shkon në dëm të themi të klimës përgjithshme ose në dëm të shndrimit të Shqipërisë në një shoqëri moderne, politikës shqiptare në një politikë moderne. Kështu që na përzun, është një situatë, për shkakun e mbaj mend se është një situatë skandaloze, ne e ngjashëm me atë që ndodhi në Partinë Demokratike vjet, unë papritur dëgjova, unë isha në kryetari i forumit rinis Partisë Demokratike, papritur dëgjova që mblidhet asambleja kombëtare për organin më i lartë i forumit, unë nuk di asnjë gjë. Pra ishte mbledhur një forum paralel, i cili natyrisht zgjodhi drejtues të tjerë, ëh. Pra me shaka kam thënë në një intervistë që i bie tema akoma në kryetari i forumit rinor edhe pas 30 vjet, sepse askush nuk më ka hequr dhe nuk kam dhënë dorëheqjen. Këto janë mundësira politike që ka ndodhur rëndom në politikën shqiptare gjithë kësaj periudhe 30 vjeçare, por besoj që zullumi prishet kur trashet të popullit dhe kemi arritur në një pikë që kjo është e patolerueshme dhe
dhe gjërat duhet ndryshojnë. Kjo është një nga frymëzimet që kam pasur për tu... Këto kuvendet paralele PD-ja i paska pasur që në krijim, me sa po kuptoj. O, pa tjetër, shiko, në qëfë se ka një sektor, shiko, në 1991-1992 në Shqipëria përqafoj frymën euroatlantike dhe në të vërtet hyri në proces reformimit të shpejt shumë sektorëve të jetës vendit, për një gjë dhe institucioneve, pra. Një gjë mbeti pa u përfshirë në këtë proces, bile bëri hapa, si pas mendimit tim në disa drejtime shumë negative mbrapa, ajo ishte institucioni partisë politike. Partisë politike, të gjithë kujtojmë kohën kur udhëheqësit e partive politike të PD-s, pra, në vend që të bëheshin të themi shembull për emancipimin politik euro-perëndimor, pra euro-atlantik të popullsisë, e cila natyrisht vinte nga një periudhë komunizmi dhe kishte mangësitë e saj në perceptim, në formim etj. U bën të themi nxitës të gjuhës së urrëties, nëpërmjet një gjuhe të papranueshme të urrëties, të ndarjes, të armiqësisë, të dhunës politike. Dhe i pyetje, është një taktikë elektorale krijimi i këtij këshilli euroatlantik apo një përgatitje për pas 14 majit ku PD-ja do të hyjë e gjitha në një riorganizim dhe në zgjedhje të reja? Duke par situatën konkrete, unë nuk do thosha që është një taktikë elektorale, nuk kam më hapësirë kohe, pak dita po pak orë që kanë mbetur nga votimet. Sondazhet janë ato që janë, të gjithë i kanë parë, dhe ndikimi elektoral i një nismë të tillë do të ishte praktikisht i pamundur. Dhe plus që e thashë, nuk ka rëndësi nëse kush fiton këtë apo atë bashki. Kjo do të parë si kjo është një nismë politike, do të parë si një mesazh politik drejtuar elektoratit të djathtë, Belgradit të djathtë, më fal. Elektoratit Partisë Demokratike, elektoratit historik të Partisë Demokratike, i cili është qartas i konfuz, po një pjesë e madhe tyre nuk e kuptojnë që po punojnë jo në dëm të interesave të Partisë Demokratike që kanë votuar, po në dëm të interesave të vendit. Kështu që kjo është një lëvizje politike, është një mesazh që i drejtohet elektoratit, është një mesazh që i drejtohet të themi partnerëve tan, politikës shqiptare, partnerëve tan, kështu më thonë, unë shoh pozitiv, nuk është vonë kurrë për gjëra të mira. Për sa i përket pas zgjedhjeve, është duhet të thënë që për periudhën pas zgjedhjeve, duhet të thënë që PD-n në këtë situatë të caktuar politike e presin zhvillime të rëndësishme dhe në këtë këndvështrim mund të ketë interes dhe rezultati elektoral, sidomos proporcional i asaj që do grumbulloj PD-ja, Partia Demokratike. Por më rëndësishme është që kjo parti të jetë të adoptoj mesazhe të qarta për elektoratin e saj dhe elektoratin mbarë shqiptar, të adoptoj praktika të ndryshme nga ato që janë adoptuar nga Partia Demokratike në gjithë këto 30 vjet, pra të krijoj një frym, në qoftë se është e mundur, një frym, është e pamundur të krijosh frymën e viteve 90, po të krijoj një frym pozitive tek ata që merren tek të rinjt, tek në shoqëri, në mënyrë që Shqipëria të bëhet me një opozitë konstruktive. Shiko, fitoria e promovimi i grupimeve të tilla, siç është grupimi politik, nuk e di si quhet, se i kam ndjekur Meta Berisha. Bashkë fitojnë. Berisha Meta thjesht do të na sillte, do të na fuste në ciklin 30 vjeçar, kur ne jemi kemi qenë të detyruar të bëjmë këtë apo atë zgjedhje, pra gjithmonë në pjesën më të madhe të rasteve të bëjmë zgjedhjen e të keqes më të vogël. Kështu që edhe duhet që kjo situatë duhet të ndryshojë. Politika dhe partitë janë shumë të rëndësishme. Ajo që Shqipëria sot nuk ka është një klasë politike me integritet politik dhe moral, një klasë politike që të jetë në gjendje të gjeneroj alternativa të pëlqyeshme, të pranueshme për shoqërinë dhe për të mirën e vendit,
nuk e shoh të manifestohet një gjë e tillë, prandaj mendoj që të gjithë duhet t'japim kontributin tonë që të paktën të vë një gjë e tillë të vihet në rendin e ditës ose në këtë etutje. Këtë duhet kuptoj, këtë duhet kuptoj publiku. E qartë. Mirë, Prodani, unë të falenderoj. Do t'jemi besoj dhe në intervista të tjera. Ishte kënaqësi. Sa herë të dëshironi. Faleminderit.